Kosova u trondit nga një krim makabër gushtin e vitit të kaluar, ku 18 vjeçaria Marigona Osmani u torturua për vdekje nga bashkëshorti i saj Dardan Krivaqa. Sipas dosjes së prokurorisë, viktima është abuzuar seksualisht nga autori dyshuar i krimit të rënd, si edhe është rrahur në mënyrë mizore nga Dardan Krivaqa dhe miku i tij Arber Sejdiu. Prokuroria themelore Ferizajt ka siguruar prova filmike që tregojnë torturën ndaj Marigona Osmanit që u dhunua për vdekjen nga dy të dyshuarit, të cilët braktisën trupin e saj të pajetë në urgjencën e spitalit. Mësohet se Dardan Krivaqa kishte vendosur kamera në banesë që monitoronin çdo lëvizje të viktimës. Në korridor të banesës së të pandehurit ka pasur të vendosur një kamera që regjistronte 24 orë. Regjistrimi në kohën e sakt, kamera kishte pamje nga dera e hyrjes së banesës dhe banjoja. E njëjta ka pamje edhe të një pjese të derës së një dhome gjumi, si dhe një dhome tjetër, të cilën e kap vetëm në një qoshe. Kjo e fundit është edhe dhoma ku janë kryer veprat penale. Në akt akuz thuhet po ashtu se policia ka marrë DVR, që është dërguar për ekzaminim, ku janë të rrequr pamjet për periudhën kohore prej 72 orësh dhe atë nga data 19/8/2021 në orën 12:05 të mesnatës deri më 23/8/2021 në orën 12:18, thuhet në dosjen e prokurorisë.